Po, Blerim. Besoj që është një përparësi tanishme, sepse nga hera parë ku vendi parku është mbajtur në Vlorë, e isa boletini është vonu një tre ditë. Tash kanë bërë me kohë përfasuesit e shtetit të Kosovës. Kjo pjesa më e madhe dhe më e mirë e kombit shqiptar, kosovarët. Edhe besoj që kjo është një sigarish i mirë për shku tutje dhe mos të mbajtur këto mbledhje vetëm për simbolikën e bashkimit të dy degëve të kombit të njëjtë. Andaj në frymen pozitiviste, në frymen, si themi kështu, kombëtariste të ditës së sotshme, unë besoj që kjo është një gjë e nevojshme për të treguar sadopak që kombi shqiptar me gjithë dallimet dhe si themi kështu mendimet e ndryshme për sa i përket politikave qofta dhe kombëtare, në këtë rast për sa i përket zotit Rama, kryeministrit të tanishëm dhe maxhorancës në Shqipëri dhe kësaj këndej kufirit kombëtar në Kosovë, besoj që është shenjë mirë. Edhe pse duhet ta përkujtojmë si themi edhe njëri nga themeluesit siç e ka edhe kryeministri i Republikës së Kosovës zoti Kurti, intelektuali Luiz Gurakuqi, i cili thotë po të njëjtën gjë, do thotë ne duhet jemi të hapur për kritikat, mendime të ndryshme, perspektiva tjera dhe mos kapemi, ta citojmë prapë edhe atë Gjergj Fishtin, i cili thotë që lartësia nuk na bën derë nëse ne dojmë t'ia bëjmë vorrin vllau vllaut. Dhe besoj që këto momentalisht e kemi në situatë, patkecisht shqiptarët edhe në shekullin e ri, në këtë shekull, nuk po mundën të gjejnë dhe ta ka përcenë dallimet e tyre politike për, si themi, për nevojat kombëtare, e që është unifikimi edhe integrimi i për një mend, jo vetëm integrimi simbolik për ditë festash, por një integrim, si themi, kështu krejt konkret edhe krejt real, e që fillimisht duhet bazohet, nuk duhet harojmë kursesi, jo vetëm 10 vjeçarin, por këtë sistemi, këtë vazhdim e bashkëpunimit. A përdoret në gjykimin tuaj të kërkoj ndjesë të ndërpreva, Blerim, për ta përfunduar, po, më thuaj. Okej, je i qartë.